Është një ngjarje vërtet e rëndë, një ngjarje e cila ka tronditur mbar opinionin sigurisht, por ka treguar edhe një herë që bandat, grupet kriminale janë jashtëzakonisht të fuqishme në krahasim me strukturat e sigurisë. Kemi strukturat e sigurisë të cilët janë krejtësisht të paralizuara në drejtim të luftës ndaj krimit organizuar dhe ndaj bandave të cilët kanë përfshirë tashmë të gjitha qytetet më të mëdha të mundshme, ku pjesë e atentateve janë dhe qytetarë të pafajshëm, njerëz të cilët rastësisht gjenden në ato zona ku vendi dhe momenti i gabuar i çon ato drejt humbjes së jetës. Pasiguria në vend është për të ardhur keq, për ta thënë, por është krejtësisht në duart e bandave dhe njerëzit qytetarët janë krejtësisht në fat nëse shpëtojnë apo jo. Ora 15:50 është piku i lëvizjes qytetarëve, ku qytetarët lën punën, lën turnet, janë në lëvizje më të shumë, shkollat janë ato të cilët kanë lëvizje në ato orë, kështu që mënyra, vendi dhe lloji i ekzekutimit është i njëjtë, nuk kanë ndryshuar. Kjo tregon që bandat nuk kanë frikë nga institucionet ligjbatuese. Shiko, kemi deklaruar dhe kemi thënë gjithmonë që policia e pafuqishme, policia, po mendoj që këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me çështjen e policisë, por diçka shumë më e madhe. Qeveria shqiptare ka patur problematikat e saj, të paktën në këto vitet e fundit, ku bandat janë përfshirë drejt për drejt me situatën politike, me situatat zgjedhore, dhe normalisht kur kemi të bëjmë me përfshirjen e grupeve kriminale në situatat zgjedhore, shpërblimi i tyre do jetë diçka tjetër, sepse askush nuk e bën, domethënë sidomos këto që merren me krim të organizuar dhe me krim në tërësi, arsyeja pse afrohen tek një forcë politike është për të pasur pushtet. A keni vënë re se sa herë ndrohet një ministër në një periudhë një mujore nuk ka krim, nuk ka atentate të fuqishme? Pse? Sepse priten fijet, priten lidhjet dhe është një kohë ku gjërat fillojnë të qetësohen dhe fillojnë të ndërtohen lidhjet e reja me strukturat. Pra kjo është tregues që momentin që ato nuk kanë mbështetje dhe nuk kanë siguri se mundet të kryejnë atentaten dhe mund mos mbështeten dhe mund mos ju jepet hapësirë e nevojshme për të larguar apo për si është dëlloj gjurme, ata pushojnë aktivitetin e kryetyre kriminal. Jo, do të acerojë dhe pak që... Po, zotë Barë, nga që përshkak vonesës nuk jemi shumë kohë dhe duhet jemi shumë konqisë, po. Po, atëherë, momenti që këto fillojnë dhe rindërtojnë dhe jërë lidhjet e tyre me strukturat politike, atëherë fillojnë dhe aktivitetin e kryetyre kriminal. Po, është e të mërshme, sepse shqiptarë kanë humbur jetën në këto atentate që janë kryer mes bandave dhe nuk është një numër i vogël, por vetëm në një vit kemi 6 persona të cilët kanë humbur jetën nga Memalia, nga Tirana deri në Shkodër. Policia është policia e pafajshme apo të struktura të cilët ndoshta mendojnë të kryejnë detyrën e tyre sipas ligjit, ato kërcënohen, aty udhëgjen makinat, ato janë në presionin e bandave dhe sigurisht janë pa mundësi për të kryer detyrat e tyre. E kupton, në